O Mersad, ata njerëzia pushk për qesin që po marrin vizë për 6 muaj, kjo thot ko marrë mja që apliku aty, mos baj gare. Po a, thuti që nuk e di unë sa vizat e refuzoni në ditë. Nomi s'bohet me ja refuzu edhe kësaj. E, qysh e pat emrin kjo femna jote? Bash po më intereson. Arbenita. Arbenita, okej. Dije që une, personalisht, Arbenitës ku me bo çmos mi aprovu vizën. Sa ja u ka dhonë ajo? Ja u jepem në dy fish. Kjo nuk vjen shprehje. Ka dalë be Jo, më lule, qysh ka oj, dalë, oj, lule, bre. ka dalë Qysh një apenin herë që tu thonë? Unë ja ti apenin. Po dy fish. Dy fish. E, kush jeti mi ndalu qikës me bajo që ka dënë me shëtit në për Evropë me u knaq? Një me kush hamam jeti mi ndalu qikës me shëtit aja me dalë me shëtit në për Evropë, me Evropë më knaq, a? Unë nuk po ja ndaloj. Unë veç po ju luti juve refuzonja. Qikash? Ja, që si rasti s'pas kom pas kur, unë për vetë s'kom pas kur si rasti, ta dish. Kur heq që knej ka Ti ja ke- sektori jam, kur që knej, qështu e s'ka ardhi kush. Jo, a? Ja. Mirë. E, bash po më intereson, pse mos me shku ajo qika aty? Pse mos më shkua e qika atje? Se është fort e fort. Ko ka fort e fort. Edhe unë jem, mi u kallzu si drejt pak gjeloz edhe po tutna që nuk më kthehet mo ma merr dikush atje. Po, Po jo, lloja Mersad, ja u dal që kjo lulja ka shëtit në për Evropë, Që edhe? edhe ma e bukur se kjo kurrë s'është, po që e u kthy. Nëse. E, kështu, pse s'po shkon edhe ti me to? S'po shkon edhe ti me tani me? Se s'kam vizë. S'po ka vizë. Po, peni, s'po aplikon pra tena. Pse s'po aplikon këtu? Që tri herë ku më apliku unë te ju. Që tri herë ku më apliku nuk ma keni dhonë atë none. Ani, do qa me bo tash? Që me bo tash? Jep ja një vizën, bro, e shohim.